Rreshtet intensive të shiut që përfshin vending të dështun rikthyer në rrezikun e përmbytjeve dhe problematika të tjera. Në rrugën Bajram Curri Valbon në Tropoj dhe aksin Bashaj Vërmik të Selenic pati rrëshitje gurësh dhe dherash duke bllokuar qarkullimin. Në bashkinë Jugore rënja e gurëve nga mali dëmtoi edhe një stan e përhapjen e rrugës ndër hyj ushtria. Rrëshitje të vazhdueshme gurësh ka edhe në aksin qaf Bualli Bulqiz, pjesë e rrugës së Arbrit. Her pas here edhe aty situata bëhet e rrezikshme për udhëtarët. Çdo orë të pagu, çdo minutë është problemi më. Parashikimet janë që rreshtjet e shiut do të jenë intensive nga kjo e shtunë deri më 26 janar. Pasdite, mbrëmja së dielës rifuqizojnë rreshtjet e shiut në territorin shqiptar duke bërë që sërish në zonat veriore, veri perëndimore dhe në skajin e jugor të Shqipërisë të kemi rreshtje me intensitet të lartë. Shkodra, ku aktualisht 708 hektar tokë janë në ujë, është një prej bashkive më të kërcënuara nga përmbytjet. Shefi emergjencave civile thekson se ka rrezik të shtuar nga prurjet nga malizi në Bunë. Më tepër situata që pritet nga Podgorica e rreshtjeve të shiut është shumë e madhe dhe shpresojnë që mos dalin ato parashikime gjatë tyre 2-3 ditëve. Rreshtjet e shiut kanë rikthyer frikën për rrezikun e përmbytjeve dhe rrëshqitjes së dherave edhe në Lezhë. Gati 2 javë pas shfaqjes së këtij fenomeni, ende nuk është marrë asnjë mas për të dhënë zgjidhje problematikës që rrezikon disa familje. Banorët shprehen të shqetësuar për situatën që thonë se rrezikon jetë. Ajrin të gryë bën dhaja. Pra ne duhet me bën pritën. Në jone Adriatik, forca e detit arrin deri në 6 ball e përpasoi lundrimi e shpezulluar për anijet e tonazhit të vogël dhe peshkarexhat.